Samir Tahiri merre në pyetje në SPAK për dosjen e 21 janar, ish ministri i Brendshëm jep sqarime për protestën ku vranë katër qytetar të pafajshëm. Atentati mafioz në Shkodër është ende pa autorë, duhet të zbulojnë se parasulmi me armë në zonë është ndërprer edhe energjia elektrike. 7 pedagogë të Universitetit Aleksandër Gjuvani Elbasan ndalohen nga policia apo hetohen për korrupsion aktiv dhe pasiv me studentët. Përshëndetje, jemi në edicionin informativ në televizionin kombëtar Vision Plus. Hetimet për 21 janarin çuan në SPAK edhe ish ministrin e Brendshëm Samir Tahiri. Ai është pyetur mbi ngjarjet e asaj dite dhe vrasjen e katër protestuesve të opozitës. Ndërkohë Tahiri ka një tjetër betejë të pambyllur me SPAK që kërkon dënimin e tij në gjykatën e lartë për pjesëmarrje në grup kriminal. Ish ministri i Brendshëm Samir Tahiri u thirr këtë të premte në SPAK si person në dieni për dosjen e 21 janarit. Ai qëndroi për gati 2 orë në ambientet e prokurorisë së posaçme. Në atë kohë Tahiri ka mbajtur detyrën e deputetit të Partisë Socialiste, ndërsa pas ardhjes së PS-s në qeveri u emërua në postin e ministrit të Brendshëm. U pyeta për rolin që kam pasur në datë 21 janar dhe për kallëzimin që kam bërë në vitin 2015. I qëndroj pik për pik atyre që kam thënë, kështu që s'kam që të shtojtë. Këtë jetë jam pjesë e timit. Është fakt publik. Qëfar roli këni fatë në njësë njënë? Protestus. Këtë qënë nësë organizatorë të protestës? Unë kam qënë protestus, gjithë kemi qënë protestus, kështu që pjesë të tjera pasaj takojnë e timit, unë s'duat vazhdoj me të. Nga ana tjetër, si Veta Hiri ashtu edhe SPAK kanë bërë rekurs në gjykatën e lartë për vendimin e dënimit të tij nga apeli, ku SPAK kërkon që Tahiri të shpallet fajtor edhe për grup të strukturuar kriminal, por Veta Hiri kërkon pafajësi. SPAK-u që më është keni, që kërkon SPAK-u konsiderimin e akuzë grupë? A të presë dhe unë, presë pafajësi. Faleminderit. Ndërkohë ende në prokurorinë e posaçme u paraqit edhe deputeti i Partisë Socialiste Xhemal Qefalia, i cili dha dëshminë si person që ka dieni për protestën e 21 janarit. Po ashtu janë marrë në pyetje edhe ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Hysni Burgaj dhe një ditë pas tij dëshmoi edhe zëvendësi Agron Kuliçaj. SPAK nisi hetimet për protestën e 21 janarit 2021 në bulevard pasi gjykata e lartë urdhëroi çeljen e tyre. Përpara se ajo të merrte këtë vendim, ka qenë gjykata e Strasburgut ajo që quajti 21 janarin krim shtetëror që duhet zbardhur, kush dhe si e dha urdhrin për vrasjen e 21 janarit dhe rolin e Sali Berishës dhe Lulzim Bashës, përkatësisht kryeministri dhe ministri Brendshëm i kohës. Deputeti i Partisë Demokratike në qarkun e Fierit Luan Baçi u mor në pyetje nga SPAK. Ai është kallëzuar për fshehje pasurie nga një qytetar. Baçi qëndroi për rreth një orë brenda prokurorisë antikorrupsion. Ka qenë një kallëzim dhe është pushuar si çështje. Është hetuar pasuria ime fillë për pe. I njëjti kallëzues patronazhist Ballis ka ardhur përsëri e ka bërë kallëzim, u shpreh deputeti demokrat pasi doli nga SPAK. Të dhënat që po dalin nga hetimi i masakrës së Shkodrës tregojnë se atentati ka qenë i planifikuar deri në detaje. Para sulmit me armë, autorët kanë shkëputur energjinë elektrike në zonë, duke pamundësuar filmimet nga kamerat e sigurisë. Atentati me 3 viktima dhe një të plagosur në Shkodër vijon të mbetet pa autor. Për ngjarjen zyrtarisht nuk ka asnjë të ndaluar, ndërsa të gjitha shoqërimet e kryera nuk e kanë ndihmuar deri më tani policinë dhe prokurorinë të bëjë të mundur identifikimin e autorëve. Të gjithë personat e shoqëruar kanë mohuar të kenë dieni apo lidhje me vrasjen, ndërsa një pjesë e tyre që rezultojnë punonjës të bizneseve përreth kanë treguar se nga paniku nuk kanë arritur të shohin asgjë. Ndërkohë, detajet e reja kanë dalë në dritë. Vision Plus ka mësuar nga burime pranë grupit hetimor se pak minuta përpara atentatit, zona ku ndodhi krimi ka patur shkëputje të energjisë elektrike. Kjo sipas tyre ka ndikuar që një pjesë e kamerave të sigurisë së bizneseve të mos e regjistrojnë momentin e atentatit. Një pamje amatore e filmuar nga kalimtarët e rastit ka ngritur dyshime se edhe një person i tretë ndodhi në mjetin e viktimave të Hamza Licit dhe Arlind Bushatit. Për këtë qëllim, në laboratorin e kriminalistikës është dërguar për ekzaminim një kampion gjaku i gjetur në sediljen e pasme të makinës. Paralelisht, po pritet edhe ekspertiza për 5 armët e krimit, 2 kalashnikov në makinën autorve dhe 3 pistoleta në makinën e viktimave që policia i sekuestroi si prova materiale.
Mjeti i djegur i autorëve për shkak të dëmtimit nga flakët nuk ka asnjë gjurmë tjetër dhe rezulton e dëmtuar edhe numri i shasisë. Hetimet janë shtrirë në disa pista ku kryesorja mbetet ajo e larjes e sapeve mes grupeve kriminale për shkak të përplasjeve të hershme që janë shënuar mes tyre në këto vite në Shkodër. 7 pedagog të Universitetit Aleksandër Gjovani në Elbasan janë në vënën e tim në akuzën e korrupsionit pasiv, po ashtu ata janë pezulluar edhe nga detyra. Në hetim për korrupsion aktiv është edhe Gazment Hodaj Bashorti, një prej pedagogëve pasi dyshohet se luante rolin e sekserit. Ky i fundit dhe 7 pedagogët janë shoqëruar në ambientet e policisë. Hetimet nisën një muaj më parë pas denoncimit të bërë nga studentët e Fakultetit të Shkencave të Edukimit. Ata thanë se pedagogët ju kërkonin deri në 15.000 lekë për të marrë notë kaluese se në provina. Ambasadori i Bashkimit Evropian i dorëzoi sot progres raportin kryetares së Komisionit Integrimit Jorida Tabaku. Kjo e fundi tha se dokumenti vërteton shqetësimet e ngritura prej kohësh nga opozita për nivelin e lartë të korrupsionit dhe lidhjet e politikës me krimin. Për të tretin vit më radh, Komisioni Evropian shmangu Partinë Demokratike dhe ambasadori BE Silvio Gonzato ja dorëzoi progres raportin demokratës Jorida Tabaku në cilësinë e kryetares së Komisionit Integrimit. Në një konferencë me gazetarët, Tabaku vuri në dukje se gjetjet e progres raportit përputhen me shqetësimet e opozitës. Çfarë thot progres raporti? Reforma zgjedhore e pazbatuar. Parlamenti i Shqipërisë ka dështuar për të zbatuar një reformë zgjedhore konform sugjerimeve të OSBE Odirit. Ky dështim ka ardhur si mungesë e vullnetit politik të qeverisë për të adresuar të gjitha problematikat prej 11 viteve me një reformë që do e kishte bërë nder parlamentit, po që fatkeqësisht mungon. Dhe ky është shqetësimi i parë që ngre progres raporti. Mos respektimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese. Ndërkaq në raport me ftesën e kryetares së parlamentit Elisa Spiropali për dialog, Jorida Tabaku theksoi se nuk ka nevojë për bisedima, pasi mjafton që zonja Spiropali të marrë progres raportin e të plotësoj të gjitha vërejtjet që janë reflektuar në këtë dokument. Zonja Spiropali duhet ta marrë këtë listën edhe të filloj ftesa konkrete fillon me një reflektim. Ta marrë këtë listën dhe të shoh kush janë problemet që ka parlamenti. Të mblidhet parlamenti dhe të votojë për vendimin e gjykatës kushtetuese të cilën refuzuan ta zbatojnë. A e bën dot këtë opozita? Ne për këtë po protestojmë. Ka një detyrë që lidhet me zgjedhjet lira dhe të ndershme, për një reformë të plotë gjithëpërfshirëse. Arsye e dytë pse opozita po proteston është pikërisht kjo: qeveria teknike dhe fakti që sot rekomandimet ose OSBE Odirit nuk janë reflektuar. A e bën dot këtë majorancë? Tradicionalisht, ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë ka dorëzuar progres raportin krerëve të shtetit shqiptar dhe ka shkuar në selinë e Partisë Demokratike për i dorëzuar forcës më të madhe të opozitës këtë dokument. Por prej çarjes së Partisë Demokratike në vjeshtën e vitit 2021 dhe rikthimit Sali Berishës në kryet PD-s, ambasadorët e BE-s kanë zgjedhur të mos bëjnë më takime në selinë e Partisë Demokratike. Pasi gjykata kushtetuese shpalli të pajlishëm ashpërcimin e dënimit për deputetët opozitar, Partia Socialiste ka nisur procedurat për zbatimin e këtij vendimi. Ky hap i shumicës vjen në kohën kur opozita ka kërkuar me ngulm zbatimin e vendimeve të kushtetueses dhe kur ka bërë thirrje për dialog. Majoranca nisi sot zbatimin e një prej vendimeve të gjykatës kushtetuese, vendimin që rrëzoi ashpërsimin e dënimeve ndaj deputetëve në rregulloren e kuvendit. Në Këshillin e Legjislacionit, relatori socialist Toni Gogu theksoi vullnetin e Partisë Socialiste për zbatuar vendimet e kushtetueses. E Gogu sqaroi se në këtë rast nuk është i nevojshëm rishkrimi i rregulloren e kuvendit, pasi mjafton të hiqen nenet, të cilat janë shfuqizuar nga gjykata. Vlerësojmë se dispozitat e shfuqizuara nuk krijojnë vakum dhe përjedhoi sugjeron se nuk është i domosdoshëm riformulimi i tyre. Në dhjetorin e vitit kaluar, kur opozita protestonte me flakadare bilbila në kuvend, Partia Socialiste ndryshoi në mënyrë të njëanshme rregulloren e kuvendit duke ashpërsuar dënimin ndaj deputetëve. Demokratët goditën në kushtetuese këto ndryshime duke fituar pjesërisht betejën kundër majorancës socialiste. Gjykata sqaroi se nuk mund të përjashtohet një deputet për 60 ditë thjesht për prishjet seancës, e nuk mund të ndalohet një deputeti të hyjë në ambientet e parlamentit apo të kryejë detyrën e tij si ligjvënës. Kushtetuesja i dha të drejtë socialistëve vetëm për rastin e përdorimit të mjeteve pirotehnike brenda sallës së parlamentit, duke lënë në fuqi përjashtimin me 60 ditë.
Në zgjedhjet parlamentare të vitit tjetër, diaspora mund të votojë duke paraqitur edhe një dokument që tregon adresën e banimit të emigrantit. Por në komisionin regulator pati debate për saktësinë e të dhënave që do të përdoren në KQZ. Vota e emigrantëve në diasporë është kthyer në kryefjalë. Kjo pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kërkon saktësi dokumentesh vërtetimi. Komisioni Rregullator dakordsoi propozimin e bërë nga shoqata e diasporës që çdo emigrant që jeton jashtë territorit shqiptar të mund të pajiset me fletën e votimit, edhe duke paraqitur vetëm një dokument të çfarëdoshëm që e lidh atë me adresën e tij të banimit. Emigrantët nuk do të kufizohen vetëm duke paraqitur dokumentin që vërteton pronësinë e shtëpisë apo kontratën e qiras, por mjafton që të ngarkojnë online në KQZ një dokument që të provojnë se banojnë aty ku ata kërkojnë t'ju shkojë zarfi në fletën e votimit. Por gjatë diskutimit në komision nuk munguan debatet. Sepse mund të ketë edhe dokumenta të cilat ne ende nuk kemi dijeni apo vetë organizatat nuk mbajtin dijeni sepse kanë eksperienca të posaçme në disa vendet caktuar. Ose çdo dokument tjetër i lëshuar në shtetin e huaj që provon qëndrimin e shtetasit shqiptar në adresën e vet deklaruar jashtë vendit. Dokumenti që do të aplodojnë, do të ngarkojnë në sistem për regjistrim, shtetasi shqiptar me banim do të pranohet siç është lëshuar, pra në gjuhën që është lëshuar, në gjuhën anglisht, frëngjisht, spanjisht, si që ka lëshuar shteti i huaj apo autoritetet e ndryshme shtetërore apo private në shtetin e huaj. KQZ ka miratuar një listë me disa dokumente të cilat janë të pranueshëm, kryesisht pronësi banese, kontratë qiraje apo faturë shërbimesh. Nëse ndonjë emigrant ka ndonjë dokument tjetër i cili nuk është në këtë listë, ai do të pranohet nga KQZ, edhe pse kjo e fundit është në limit të procesit të vënies në dispozicion të fletës së votimit për të shkuar dhe kthyer në kohë brenda datës së zgjedhjeve. Lëvizja për zhvillim kombëtar kërkon rritje të ndjeshme të pensionit minimal. Të moshuarit konsiderohen si shtresa më e goditur nga rritja e çmimeve, ndaj vetë indeksimi nuk mjafton. Shqipëria ka detyrimin këtyre 700 mijë njerëzve t'i dali për zot. Edhe t'i dali me, ta thash, edhe me marë 300 mijë lekë muaj, nuk është se bëhe zënjinëre, nuk është se bëhe një jetë luksi, po mbi e tonë, nuk jeton mirë, po mbi e tonë. Se këto të thash janë në kufirin e mbjetesës. Aqë më të e për tani që gjatë saj vjeshe do mërën edhe disa masa tjere që sigurisht më radhë parë binë në shpinë pensionistëve. Kush janë? Njërë sistemi sigurime shëndetësore ka ndryshu listën e barnave që subvencionohen. Dhe të shi ato pensionistët një pjesë atyre që kanë shku ka marrë x i laqë, i duhet paguin edhe ca pare shtesë, po deshën të marrën x i laqë. Ndryshe të shkojnë të marrin ypsilon ilaç, që është më i lirë me çmim, që ndoshta edhe s'bën fare. Kjo është e para. E dyta, çmimi, rritja e çmimit të energjisë elektrike do bëjë që çmimi i bukës të gjithë për këtyre produkteve që janë të miellit të grurit, të atje të rriten mesatarisht 2 lek. Mirë, po 2 lek janë 6.000 lek muaj për pensionistët. Jagu, higu, edhe i pjesë kësaj rritjes qesharake që bëhet. Furat e bukës janë vënë në monitorim nga autoriteti konkurencës për çmimin. Pas lajmeve që qarkulluan për shtrenjtim të çmimit të bukës nga 1 nëntori, nën pretendimin se për furat do të rritet çmimi i energjisë që ata paguajnë në orën e pikut, konkurenca do të kryej verifikimet në teren. Qëllimi është për të marrë masa ndaj subjekteve nëse kanë sjellje abuzive që prishin konkurencën. Vetë enti regulatori energjisë mohon që të ketë një vendim të ri për çmimin e energjisë elektrike për furat e bukës në orar piku. Edhe shoqata e bukës, pasiqërisë dhe brumrave shpjegon se nuk ka njoftim për rishikim të çmimit të energjisë, duke shtuar se nuk ka vendim për të rritur çmimin e bukës për konsumatorët. Fjalimet e diktatorit Enver Hoxha dhe eksponentëve të tjerë të lartë të regjimit të komunist tashmë do të jenë të aksesueshme online. Nisma e arkivit të shtetit u jep mundësi studiuesve të përdorin falat, materialet audio dhe video. Ne nuk frikësohemi, ne jemi gati, në këmbë, si një trup.
8071 kaseta dhe 318 videokaseta që u përkasin fondit personal të diktatorit Enver Hoxha dhe fjalimeve të mbajtura nga profesues të regjimit komunist në takime, plenume, mbledhje të komitetit qendrore të tjerë, tani më do të jenë në dispozicion të kujdo që është interesuar të njihet me këtë pjesë të historisë përmes platformës online. Këto materiale janë pjesë e arkivit audiovizual të cilat prej 2 vitesh po nënshtrohen procesit të digitalizimit, duke sjellë në kompjuterin personal të studiuesve dhe jo vetëm materiale audio dhe filmike mbi zhvillimet politike në Shqipërinë pas vitit 1945. Periudha e komunizmit është një periudhë e cila ka nevojë që të studiohet, veçanërisht pjesa represive. Dhe këtu ne në arkiv kemi në fakt të element, kemi mbledhjet e qeverisë dhe organet udhëse. Pra nuk janë kryesisht pjesa represive. Që të studiohet, ajo duhet të qasshme për të gjithë. Përdorimi për qëllime didaktike i këtyre materialeve do të jetë falas, duke i ofruar gjeneratës së re një mundësi për të mësuar mbi historinë e Shqipërisë gjatë regjimit komunist. Çdo kush mund të hyjë lirisht të dëgjoj 1 minutë e parë të çdo materiali, nëse do që ta shoj të plot për efekt studimor, bën po ashtu në sistem prenotimin për në sallën e studimit, vjen këtu mund ta shoj të plot. Nëse do ta blej për ta përdorur për arsye komerciale, atëherë e blen, nëse i duhet për arsye programesh edukuese, lidh marrëveshje me drejtorinë e përgjithshme të arkivave dhe e merr këtë material falas. Me rreth 19 milion dokumente të digitalizuara në pesëvjeçarin 2019-2024, Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave synon me këtë nismë njohjen e historisë dhe trashëgimisë dokumentare kombëtare, si dhe inkurajimin e studimeve albanologjike. Bashkia e Tiranës po ndërhyn në infrastrukturën e njësisë 3 duke sjellë edhe rritje të vlerës së pronave. Projekti parashikon asfaltimin e rrugicave, trotuare si dhe barierat e sigurisë. Bloku i banimit në njësinë 3 në Tiranë po transformohet. Kryebashkiaku Erjon Veliaj u shpreh se punimet po ecin me ritme të shpejta dhe se në përfundim ky investim do të rrisë vlerën e pronës. Vetëm justifikim pse ka nisur në këtë kohë ky projekt ka qenë UNAZA. Pra, ajo që kemi bërë është kemi pritur që UNAZA të konturohet, të përdori terrenet që ajo ka nevojë dhe pastaj ne të ndjekim zhvillimin e UNAZA-s në të gjitha lagjet. Do thotë që sot jemi ke njësia 3, pas e do vazhdojmë njësin 4, kështu deri tek bregulumit, pra teksa aksi UNAZA-s përparon, ne me gjitha degëzimet, hyrje, dalje dhe pastaj të gjitha mahallat ku deri dje le të themi kishim lëvizje të kamionëve ose kishim le të themi mjete të rënda që punonin për efekt të UNAZA-s. Kështu që praktikisht do të jetë si një proces domino. Sipas Veliajt, bloku i banimit do të ketë lulishte, kënde lojrash për fëmijë dhe transformim të infrastrukturës rrugore. Do bëjmë maksimumin duke pas parasysh që disa janë ndërtime, le të themi strukturat larta formale, disa tjera kanë qenë informale, do thotë që nuk është ruajtur gjithmonë le të themi vija e rrugës, qëllimi nuk është që të bëjmë dëm, qëllimi është që të bëjmë mirë. Kjo do thotë që të kontrollojmë sa të mundemi rrugën që të ketë një trotuar, që të ketë disa bariera sigurie. Erjon Velia shtoi se për zbatimin e këtij projekti janë punësuar edhe shumë banor të zonës, përfshirë edhe pensionist. Për 3 ditë me radhë në Berat zhvillohet festivali verës me pjesëmarrjen e kantinave vendase, por edhe nga shqiptarët e Kosovës si dhe arbëreshët e Italisë. Që në hapjet të tij eventi të rroqi me vëmendjen e shumë turistëve. Mbrëmjen e tendës në Berat ka startuar edicioni 3 i festivalit të verës Wine and Stories. Ai ka mbledhur në qendër të qytetit 41 kantinat më të mira të verës nga Shqipëria, Kosova dhe zona arbëreshëve të Italisë. Festivali ka tërhequr jo vetëm qytetarët Beratas, por edhe turistë të huaj, të cilët kanë shijuar shumë llojshmërinë e verrave. Kantinat pjesëmarrëse konsiderojnë këtë festival një mundësi të mirë për promovimin e produkteve. Ne kemi një gamë shumë të madhe të produkteve nga vera, rakia dhe gin. Kemi 6 kode verash, 8 lloj rakish dhe gin. Gin në parë shqiptarë. Pjesëmarrja e kantinave në festivalin e verës në Berat është shtuar me 13% më shumë se vitin e kaluar. Eventi do të zjas për 3 ditë dhe do të përfshijë një sër aktivitetesh, si pjesëmarrjen e somelierëve më të mirë, ndarjen e çmimeve për kantinat më të mira, degustim të verave, panajire dhe koncerte. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.